Pulsi është poj 116 si kurse me 28 dhjetor. Ju e mbani mend që me 28 dhjetor viti ri erdh një 30 më herët se sa viteve të kaluara, e si vjet vera vjen një 2 orë më herët se sa që shkruan në kalendar. Pra, vera vjen me 7 qershor, po kjo verë po ndjehet qysh më pranverë. Dhe atë jo vetëm në Kosovë, po edhe këtu në Zürich, në Zvicër, e ju faleminderit shumë për këtë mikpritje kaq madhështore e të përzemër. Milioni t'ju falenderoj të gjithë të dashur bashkëdhetar, nga do që jeni me priardhje nga Kosova, Shqipëria, nga Presheva, Medvegja, Bujanoci, nga Shkupi, Kumanova, Gostivari, Kërqova, Tetova, Struga, Manastiri e Ohri, nga Ulqini e Tivari, nga Tuzje, Malsia, nga Plava e Gusia, dhe na keni bërë bashkë duke nda kohën tuaj të vlefshme, dikush ndoshta kohën e pushimit, dikush të punës atë studimit, dhe jam mirënjohës sa thuhet për këtë mbështetje të vazhdueshme të cilës i kam borxh gjithçka. I kam borxh gjithçka për shkak se na keni mbështetur në kohë të vështira. Na keni mbështetur në situata të rënda. Atëherë kur është dukur gjendje e pashpresë. Por ju asnjëherë nuk e keni lënë lëvizjen vetëvendosje dhe lëvizja vetëvendosje asnjëherë nuk ju lë juve. Në zgjedhjet e 9 shkurtit vitit kaluar, me pulsin 116, i grumbulluam gati 400.000 zemra. Me 28 dhjetor, me pulsin 116, u bëm bashkë gati 500.000 zemra. E tash me 7 qershor, me pot njëjtin puls, 116, 116, leti kalojmë shumë 500.000 zemra, se nëse nuk ju dalin boll 51.1%, atëherë le t'i bëjmë 60% e ma shumë. Të dashur bashkëdhetar, programi ynë që vjen nga vizioni ynë është punë për qytetarin, mirëqenje për familjen dhe mbrojtje e shtetit e lartësim i kombit tonë. Qeveria jonë ka qenë e do tjetë shërbim për publikun kurse si privilegj për pakicën. Investimet tona krijojnë shtet e qytetarë të sigurt dhe shoqëri e familje të begat. Ky mandat është për të kthyer fuqishëm sigurinë dhe mirëqenjen në përditshmërinë e qytetarit, investimet dhe prodhimtarinë në zakonin e ndërmarrësve tonë. E rishpërndarjen sociale nga rritja jonë ekonomike nuk e shohim si barë për zhvillimin, por pikërisht si karburant të saj. Duke e shpërndar rritjen ekonomike, e kemi zvogluar varfrin dhe pavarazin dhe e kemi rritur kërkesën agregate në ekonomi
e cila mëtej e ka shtuar qarkullimin e bizneseve dhe rritjen e më të tjeshme të ekonomisë. Ne nuk subvencionojmë pasurin, por punën që e krijon pasurin. Jo rezultatet e veçanta private, por mënyrën universale publike. Prandaj, në 4 vjeçarin e ardhshëm, do të vëmë në dispozicion 1 miliard euro garanci sovrane të cilat do të shërbejnë si hipotek për të garantuar investimet private në fabrika e në prodhim. Kjo është mënyra se si vëmë në funksion burimet tona natyrore dhe fuqinë tonë punëtore. Do ta themelojmë Bankën Zhvillimore, projekt i cili tani më është negociuar me Bankën Botërore për ta mbështetur zhvillimin industrial dhe ndërmarrjet prodhuese. Të dashur qytetarë, buxhetin vitin 2021 e kemi gjetë 2.4 miliard. Si vjet është për 2/3 më i madh, 4 miliard euro buxhet. Dhe jo vetëm kaq, kur e kemi marrë qeverisjen tonë, papunësia ka qenë afër 26%, e tash ka ra më pak se 11%. Pra, kur e kemi marrë qeverisjen, çdoj 4 i ka qenë i papunë. Tash pas 5 vjet qeverisje, as çdoj 9 nuk është i papunë. Dikur s'ka pas familje pa dikët punësuar. E tash edhe 2 familje nuk dalin për ta gjetë një të papunësuar. Prandaj kjo është qeverisja e mbar e mirë, demokratike e vetëvendosjes me partin Guzo, me partin Alternativa dhe me partin Shqiptare Demokristjane të Kosovës. Dhe jo vetëm që është zvoglu shumë papunësia, por janë rritë edhe pagat, edhe në sektorin privat, edhe në sektorin publik, por më pak se 5 vjet, pagat janë rritë parafërsisht 50%. Ne kemi dëshmuar që kur s'ka korrupsion, ka zhvillim dhe liri që përkthehet në paga më të larta e mirëqenie për gjithë. E përparimet tona të brendshme, gjithashtu na e kanë lartësuar reputacionin edhe jashtë. Pasaporta e Republikës Kosovës nga vendi 121, që ka qenë para 5 viteve, në vitin e kaluar në rang listë botërore erdhi në vendin 57. Pra nga 121 në 57.